Fa ka qarkulluar dhe dy foto, ditën e djeshme, i sekretarit grupit parlamentar të Partisë Demokratike, Arbur Agalliu, i takuar në lungomare me kryeministrin Edi Rama vetëm një ditë pas zhvillimit të protestës, dhe sot ka qarkulluar dhe një foto e tij në krah të Erion Veli Skuj bashkiakut të Tiranës. Të kujtojmë zoti Agalliu është një emër gjithsesi katapultuar në Vlorë nga zoti Basha. Të gjitha këto shtojnë të njëjtën tablo, por për mua është kryesore ajo që tham, sepse element të tillë ka sa duash, zëdhënësia e Bashës e lidhur me afera biznesi në Kulla në mes Tiranës, në kryetarja e cila me kohë i kërkonte Ramës pjesë tek porti Durrësit. Pra janë të gjitha këto janë të sqaruara tashmë për shqiptarët, pra nevoja që Rama kishte dhe e realizoi duke mbajtur opozitën fasad nëpërmjet blerjes së Bashës dhe elementëve afër tij. Pra ajo që ka mbetur thonë ju është një klientelizëm i pastër i pushtetit. Ajo ishte, është e qartë, por ajo që ndodhi është akoma më keq. Tashmë ai është kthyer dhe në elementin e dhunës së Ramës ndaj opozitës. Ai bashkë me policinë e shtetit sigurisht, por kryesisht ai, sepse ne e dimë armi betejen që kemi me kundërshtarin politik. Por në këtë rast kemi majën e dhunës, shkopin në dorën e Ramës për demokratët, është pikërisht Basha dhe mercenarët e tij, të cilët siç e pati gjakosën demokratët atë ditë.